Ku mundësisht të kursejnë më shumë para, por bregdeti i jugut, atje ku mund të shkohet me anije turistike dhe jo në rrugë toksore, mbetet i preferuar i tyre, kështu që nëse ka një biznes që po shkon më së miri këtë verë në Sarandësh, padyshim i ai anijeve e barkave turistike të cilat çojnë turistë të huaj në destinacione të pakalueshme në rrugë toksore. Po Ilir. Po, zot Xhiba, je dakord me këtë pasurim të Angela Lushkës në Sarandë? Konsultojmë shpesh me zërin gazetare dhe jemi në një fjallë. Jeni në sinkron. 20% më pak turist përsa i përket Korrikut, me gjitha të pritën prurje të reja. Kryesojnë turistët nga Italia, konfirmon Angela. O është periuda në pak që pritet të italianët jenë prezent, ashtu si kurse çdo vit ndodh, nuk she se vonesa si vjetë është e dukshme, po e thashë, ndoshta do të kemi zgjatje në periudhën e shtatorit. A duhet të mendojmë pak më shumë për këta të rinjt që flet Angela, për këta të rinjt të cilët nuk duan të shpenzojnë shumë, madje i duket absurde që të paguajnë për shezlonin edhe për çadrat buzdedit? Pa dyshim që duhet mendojmë për çdo kategori klientele, po megjithëse këta i kemi në territorin tonë për momentin, pa dyshim duhet trajtuar çështje. I kemi, po me sa duket kanë kërkesa. Shikoni, turizmi po ecë me ritme të shpejta. Ne sa do të organizuar të jemi, do ndeshemi gjithmonë me një realitet të ri dhe pa dyshim do të kemi ndoshta pak kënaqësi e modelit të ri. Kështu që në këtë kuadër ne duhet në nivel të paktën kombëtar duhet të rishikojë çështja e plazheve, çështja e trajtimit të sipërfaqeve, pavarësisht se subjekteve private mund mos i vi mirë ky mesazh që u po përcjell, por nga ana tjetër do të ketë një hapësirë e cila do të jetë disponueshme edhe për turistët të cilët nuk e njohin realitetin e pagesës së shezlonëve dhe nuk do të krijojnë opinione negative në feedback-un e tyre pasi largohen. Dhe në këtë kuadër do të zgjidhet ose do të zbutet një hall i madh që kemi me çështjen e bregdetit. Po. Dhe së dyti, për sa i përket turistëve të rinj, i riu në fakt e di se çfarë do. Të paktën me këse nuk shpenzojnë restorantet, shpenzojnë për jetën e natës. Që të kompensojnë gjëra disi, se ne nuk mund t'i diktojmë se si duhet të targëtojnë, por ne duhet marrim masa në mënyrën e tyre targëtimit, të marrim masa të shërbimit. Që do thotë, nëse është e mundur që do të ndryshojë orari i argëtimit dhe le të themi ato zhurma në thonjza, nëse do të jenë më fleksibël për vazhdimësi pas orës 12, unë ju garantoj se kjo është ajo çka ata kërkojnë dhe për këtë arsye kanë ardhur. Po. Angela, kam edhe një pyetje. Në Vlorë duket se është bërë diçka për sa i përket plazheve publike, madje kryeministri ka qenë ai i cili ka lançuar në rrjetet sociale që jo vetëm tashmë janë liruar hapësira buzdetit, pra janë kthyer në plazhe publike, por i është ofruar gjithashtu edhe çadra për gjithë ata që frekuentojnë. Si është ky raport në Sarandë? A ka një aksion të tillë, çfarë mund të themi lidhje me këtë? Nga tre plazhe publike, diçka më të mjaftueshme dhe më të mëdha janë hapësirat publike në Sarandë, ndërsa në Ksamil janë të sunguar hapësirat publike, por gjithsesi për të huajt këto duken të pamjaftueshme. Në fakt është për herë të parë që shohim një situatë të tillë që plazhet publike janë të mbushura që në mëngjes dhe predominojnë të huajt, ndryshe nga vitet e shkuara që mund të shikonim në plazh që në orët e para të mëngjesit që plazhet të mbushej me vendas kryesisht me të moshuar nga Saranda, të cilët e frekuentojnë plazhin çdo ditë, preferojnë të mos shkojnë shezlonave me pagesë, këtë vit janë të huajt pa dallim me moshe, gjinie, apo familjar, apo të rinj, të gjithë që frekuentojnë në mas plazhet publike. Vitin e kaluar në fakt e patëm edhe ne njësoj si Vlora, që plazhi publik ishte i të mbushur me çadrat vendosura nga bashkia, pra kundrejt asnjë lloj pagese. Ndërsa këtë vit nuk është aplikuar e njëjta gjë, kështu që këtë vit kushdo që do të shfrytëzojë hapësirat publike duhet të marrë çadrat dhe të gjitha asortimentet e tjera për t'u akomoduar në plazh. Angela, faleminderit shumë për raportimin. Zoti Xhiva, faleminderit. Ju uroj punë të mbarë. Faleminderit juve. Gjithashtu.